Po teme të kjo pikpami, që se një nga kushtet sot është administrata publike, ne kemi 3-4 administrata publike. Një pjesë janë punë, pa merit, dhe një pjesë janë hequr nga puna, dhe kanë fituar dhe gjyqje dhe nuk kthehen dot më në punë. Pra, ne jemi në një lloj, si them, zhvillimi kaq kaotik dhe kaq problematik si nga pikpamja kushtetuese dhe ligjore dhe nga pikpamja ekonomike që duhet patjetër një fuqi shumë e madhe për ta nxjerr këtë për ta nxjerr vendin nga kjo lloj situate. Dhe edhe një herë them, absolutisht shumë pozitive hapja negociatave. Çështja është unë nuk shikoj seriozitetin për tu ndarësuar në Bashkimin Evropian. Bilesën ja nuk shikoj edhe interesin për tu ndarësuar në Bashkimin Evropian. Po si ka mundësi se Rama sot tha na kanë bërë çift me disa, gjatë historisë tonë tha jemi bërë çift me Turqit, me Otomanët, pastaj tha u detyruam me Jugoslavët, mbas Jugoslave ishte stalinizmi, shkuam dhe në Kin, por tani e kuptuam tha që çiftëzimi me Bashkimin Evropian është dashuria e madhe përfundimtare e jona, tha. Po kështu kemi thënë edhe për çiftëzimin me Turqinë. S'na i bëri kush në nebë. Mirë, e pranon këtë, por kësaj radhe jemi serioz, do të thonë rastet e tjera kanë qenë. Nuk kemi qenë serioz, do të thonë sigurisht që kemi leadership serioz kësaj radhe, kësaj bi, do kjo është përgjigje. Jo, se do të dalë këtu që çfarë do të bëjë Evropa, ne nuk do të heqim dorë nga Evropa. Po pra, nuk kemi pas burra shteti, tani kemi burra shteti që kuptojnë seriozitetin e marrëdhënieve me Europën. Absolutisht. Europa është destinacioni jon gjeografik, politik dhe ekonomik. Kjo nuk diskutohet, ashtu si NATO është destinacioni jon një pikpamje shumë të rëndësishme gjeopolitike dhe sigurie. Kjo është marrëdhënia jon. Por unë nuk mendoj që do të thënë të gjithë këtij procesi ka i të rëndësishëm, ne duhet i veshim nuanca të cilat ndonjëherë janë dhe deri qesharake. Historia e komit shqiptar, historia e komit shqiptar. As nuk zhbëhet dhe as nuk shpërfillet dhe as nuk përbuzet. Do ne kemi qenë në raporte të caktuara për shkak të rrethanave të caktuara. Mirë apo keq, do të thënë nuk mund gjykojmë 500 vjet para, apo edhe 100 vjet përpara, do të thënë për t'i dhënë sot në tepër, do të thënë kredo vetes se ne po bëjmë më të mirën. Ajo që unë mendoj shumë e rëndësishme është çka tash më parë. Duhet shikojmë se si po zhvillohet Europa realisht për gjetur veten tonë dhe si duhet ta ndërtojmë Europën për shqiptarët në Shqipëri, dhe jo për të kënaqur Brukselin, por për të kënaqur interesat e qytetarëve shqiptar kudo që jetojnë. E kuptoj. Megjithatë, ju tha gjyqësori përdoret nga politika pikërisht për këtë, sot Rama tha gjyqësori ka goditur më shumë të majtën, tha. Në cualitet ka goditur te njerëz të majtës. Po ka goditur do si çdo tot për Ramën ka goditur të majtën. Të kujt janë ata të majtët? Ata të majtët kanë një drejtim, apo jo?